Sabe, mama paghesa, nuk lëvisim, ok? Qëndrojmë këtu. Dhe sa që mama dhe paghesa në tje. Si ka luat? Ok, jebi? Ok. Është e urtë, është shumë e urtë, është ekstrem. Tani ka marrë një komandë dhe të rihurë dërsa që këndë të marrë punë. Ok, jebi? Jebi sa të marrë punë, nuk lëvisim, ha? Qëndrojmë atje. Ok? Ok. Kemi marrë komandë në këte. Nuk lëvizi, mama, okej? Okay? E ka 23, 14, 36, me dy shpara. Ebi nuk lëvizi, ma? 23, 14, 36. Sa? 23, 14, 36, me dy shpara. Ska verë e si? Pa, mëra, të po, të lipë të plinë. E për ndjekës. Nuk lëvizi, ma? Nuk lëvizi, ma? Në mundonë të t'jabë dhe fiksë. Falinderit që më lejove dhe me Ebin. Shumë, shumë falinderit, kalof shmirë sot. Falinderit e Ebin, tani mund t'ikim. Hajde, gati. Në rëpafshë. Hajde, Ebin, su abdera. Gati. Ecim para, ecim, ecim Ebi. Ecim Eba, ecim, kledi mama. Ok, gati, ecim. Qikon mama një qik tashi, e bukra dhe e dalë, qikon një qik. Sa të bukur ta ka bërë, Tina, këtë truporen. Ari pet affection. Hajde të bimi qik të lartë sa të lidi mama. Shpeto, ulemi qik të. Hajde këtu shpeto. Shpet. Ulemi pak, baby. Qikon sa të bukur ta ka bërë, Tina. Ebi, shko mama, hello. Ulemi pak, baby. Ok, qikon mama qik. Grupin e vesë të nga ka bërë Tina një trupore dhe imi shumë të knaqërari për të fekshen. Në mama, gati tani të lidhë mama Ebi dhe ike.